Banor, që ka ndodhe që e bënë të kaqë shumë nervës babën? A mëjë me folë? Po. Më ka zonë pak gjumi këtu jashtë, edhe mas ju lojtë o dula jashtë, edhe jashtë po? U konë bordi, mërgimi më zga bëj, u konë jashtë, edhe Niku. Ka zonë që e konë me flotë lartë ta. Edhe u lojtë edhe dulë. Jam të fol një herë, mas i ta kry falë, lirisht. Edhe dula, jashtë edhe u shtrita, se s'mu isha hetë që puta komplet për gjumë. Edhe, jo që më ka zonë gjumi komplet, po paka shumë. Abden edhe qutë edhe flejtë. Edhe po vjen Niku, po betona që më ka orë zonë i bordit. Betona se zonë i bordit më ka dukë. Ma nga botha po thirë albi una. Edhe u quve edhe këmë bove syti këmë shilë asë këmë këshyrë Niku na është borda. E që edhe këmë morë direk shkuva të albi una. Albi una u konë shtrit me kini, më zga bëj. Edhe, pe apaj thash albi una më thire tha ju. Tha kush ta që aty më ka orë dhe ekstra minoti. Isha dhe për gjumë. Edhe thash pëse me rajt, abedin. Po. Erdha këtu edhe pja bëj, unu i drejtova direkt bardhe t'ja bëna, thash bardhe, thash ajgori, e tu bëmë mua bardhe, tha unë nuk fulla, tha Niko. Edhe unë i thash do fjollë që atë tajmë po ma ba Niko, kujna, thash të dëve. Ja nisën këta me kesh, njerë kanë kesh, kanë kesh, kanë kesh, tani ku me ditë Niko të shqe ka mush të bardhe, të edhe, ku me pëse kja... Se këta njerë kanë të kesh, okej, ta kanë njerë të kesh, se të në kishin nërmi njerë, me që ata fjo që ishka nërë në dhëmë gjumit, mu më dritu që to, okej, ama këta njerë kanë kesh, unë shproz, okej, ketë, ma se unë qëtën pak për që atyt, shkova dhëmë gjumit, edhe po vjen bardhe që aty të folë dhe nashtu në mburg. Edhe për një tash Nikun, të ja bu tjerve, unë i pota për të mire në i kësojna, se u lojë gjunaf tëftë. Me flok lakë. Tani, dhëmë gjumit për ja bënë tha, e pota një mua betë burrash. Zdike mo që shmonë zera, një këneja tani kur ka orë baba që aty, se në venu në pi notit, ja kom njës me kojtë. Se unë, kur kam i notit, se sun shfryna, petë kur që shumë në kojtë, me që ato unë shlirë una. E tani ka orë baba, ka full që shumë. O jardi, sa doa me flok lakë ta, jashtë. Ani, okej. Atë pëngu, va. Ani, që dhoni një pytje, po dabe e tani ti falë. Ta shaj ki pos për flok të lakë, ta ki pos mua betë burrash me bu. Dyjat. Okej. Hajde, Niko, të regona ta shte pjesën të ndë. Alardi, sa që kanë zërë dhe kjo, që tha ka bët dësh edhe dul jashtë në tratë me nxesit, granë të konë. Okej. Edhe aty e ditë që t'ka për moja, kështë për i drejtarës. Kur dule, edhe është për thirë Albiona, se kjo si të dhu Albiona, kjo vrapë, ka dalë zi, të urdzu që u bile. I dhe është për thirë Albiona, shkëva, atje mama, o ta shatë pengu. A ka thirë tash Albiona, nuk e ka thirë, Niko. Se ka thirë Albiona, për ne pota me që mama. A nuk gjetë mënyrë tjetër, vishë mi thonë që është ta? Shkëm mënyrë tjetër, ma mjesë mi thonë për thirë Albiona, kjo shka të thëtë banë. Ardis, ju veç Albiona, po ku me ditë kush kështë thirë, njëri me qupi gjumi që ashtu të nuk... Për në më dojnë një ama mje mi thonë qush të se fëtu. Absolut, okej, këka me provokime të vita, këtë këna me provokime, e kuptoj, ama njëri me qupi prej gjumi që ashtu të pëthirë, njëri me nashkas, a o ka deka, o ku me di shka ka, a pi gjumi për mund, që kja nuk ka normal? Ja, së normal që kja, vërtej, ki drajta, jo. Normal është me flok, lakta me dojnë në tokë. O, njëri, për mua është normal. Për mua është normal, unë nuk s'muna kollaj. Po që ku menu për të mirën tonë, e? Në ta s'pedja për të mirën temë, së nëjtë një të dysene, mua betë burrash për të flok të lakta nuk e të mirën. Po dyre, të nëjtë, mua betë burrash këna po më vëllë. S'pët besaj, ba djave, ki, pal. Ba bina shtë të besaj e pe. Po s'pët besaj e pe. Kush është në këtë shpi që provokon mas shumë te? Niku. Andet. Leridona për ty është Niko? Po. A provokime ma palidhi. Au, katastrofë. Menja ti që po bëna dhe në qysh keshoni, a ma provoku si qas për vitës, a ma provokime ma palidhi e ko. Pa dhe Niku ka bërë ka jarë, oj dona, nuk jam i pala. Mendimi jem, për provokime je. Andet. Hajde banor tjerë, kush po provokan ma shumë të natë shpisë si pas jush? Krej, për provokon. Bar? Krej ka pak. Jo, deshë me folim për që këtë pjesën e Liridonës, që s'kur që shta, kja që ashtune edhe kur dull jashtë mu drejtu mu thash Niko thash full edhe erdhë puna për me keshën edhe e tha qatë fjallë që së desht me thonën edhe në vike i nati unë dita unë diva kesh pëse me më thonë mu për deri sa nuk je sigur mu të shme shku me pitë ma nga atë ma afer me thonën kush shta se kush folli e jo mu shprejt në atë mënirë edhe nesë edhe s'mu isha me netën me ditë se kujti tha mua Niko që më bëdhë qatë fjallën që e tha, edhe kime him rejnda në ndonë gjumit, edhe kur tha ty të drejtova, të deva zdi kujna dhe
Besoj që une dole prej vetës edhe thash fjalë që s'duhet mi thonë. Kur e dim që jena para kamerës, para publikët, por jo kërkoj falje publikës produksionit. Për ato fjalë që i kom thonë, që ato fjalë banale që nuk thunë, dhe nuk duhet më thonë, po njeri kanë erës dherë prej vetës. Pa marë parasysh qëfar situatë e jeni, se në atë shpi keni me hasë situatat ndryshme, duheni shumë e pas kontrol në fjalët që ka i falëni. Po, se shumë e vërtet, për këtë arsye e kërkoj falje produksionit publikit. E dini që një publik shumë i madh është ty ju përcjell ton kohën, edhe duheni me kohën shumë të kujdesshëm me fjalët që i përdorni. Kena ndëgju, sidomos gjatë javës së fundit, fjalor tepër banal. Kemi ndëgju provokime tepërta, e shumë çka, që e dini që në fund krejt këto kanë me përfundu me dënime dhe me përjashtime. Kështu që po ju kërkoj që të jeni shumë të kujdesshëm. Po. Ja japim fjallën analistave mbi këto situata që pëndodhin gjatë kësa jave në shpe. Fillimisht nuk pisho si provokim qaq madhor që për me arrit dhe që të ku kam rrit Liridona. Liridona do të me qenë fare e vedishme që brenda shpis ka me pas presionet e tila edhe do të me umësu me u kontrolu. Edhe Liridona, edhe bardhi gjithsesi, sepse bardhi për kundrazi, duhet me qeni vedishëm, që është brenda një shpije ku për cilët 24 orë, e është ma i pjekun se Liridona, edhe nuk e ka televizionin për herë të parë. Nëse ka ndodhë një gabim, keq kuptim, ose qka do që tjetë, duheni me gjithë hapsinën me e ndëgju një tjetërin. Gjithsesi kjo e kom... e ka qupi gjumit edhe për një gjum me arrit dejnë atë mas, amdin nuk po mdo këtë fare në regull, sepse mund është timi aprish gjumin mas 2-3 ditve, e ke atë knaci edhe liri, sepse je mërënda një shpije ku s'ka kometik, po. Ai që po ta ban të pa drejten në një mënyrë ose në një tjetër. Valoni ka reagu atë natë, me sa kam kuptuon, jo vetëm për atë natë, ta po e spjegojmë vetëm një rast, po. Aty ka pas rastet e tila të eskalimit situatës në këtë javë baje gjishëm. Të shumë ta. Baje gjishëm. Mendoj që ka të bajnë me nominimet. Mendoj që shumica e lojnë me mërenda ka të bajnë me nominimet edhe me frigën nga largimi edhe me gjukimin që mund t'ja boj shikusi këtyre banorë. Po në alemi pak të këto provokimat. Deri ku është limiti provokimeve? Limiti është deri aty sa duron. Sa duron tjetri? Sa duron tjetri. Normalisht kuptohet që limitet nuk munden me u përcaktu me asnjë farë kufini, limitet na i caktojnë vetë. Se cili prej neve i cakton limitet e veta. Ata banor që ja brenda duan me i caktu limitet e veta. Por eskalimet, edhe kur ti caktojsh kufit të ri, ose kufit ti ndërtojsh të reja, ose nështë s'ke pas kur raport më atë njëri, ti kërkon me kriju një raport të ri, limitet ti cakton vetë. Edhe për shembull Liridona në këtë rast, nëse nuk ka dash dikush me zgju që ashtu pijgjumit, se e kena pas, po më duke ta fërsisht njëti në rast edhe me juve njëherë kur e ka një zgju pijgjumit. Po. Nuk më duke të mu kjo zgjimi pijgjumit qa që provokimi ranë. Sa që duhet me reagu din qatë mas, kryohen ku fitri ose e këthen me mas të një i dikuj, po jo me dalin banalitete, në skalim situate, në piskama, po. O mene që ka pas aty arsye, Liridona ma te për mu shqetsu për disa gjanat tjera që ka ndodh aty, se sa për një prishje gjumi. Si për shambull? Lasim do shta ma vonë. Okay. Ka gjanat e Liridona, cilat. Liridona, po atë diçka me shtu? Pas komendit Antigonës, pa të diçka më thonë? Tashmë kanë bo nervaz. Bo nervaz, okej.